Ti duhesh me na ngu neve, sot, bashkë me neve me ardhën te na, komplet Ramazanin me e kalu te na, edhe që të bëhet mirë tyje, edhe mas Ramazanit me vazhdu te ne dy me jetu ti. Se s'do me të lënë vetë. O tezja, faleminderit shumë për juve. S'muj unë me mshel shpijën. Oj teze, ato që dojnë me ardhë me të pa tije, mujnë me ardhë edhe te na me na pa. Hiç s'është problem. Qato jemi na, krejt tonët jemi. Familje jena. A me me tezën. Po nuk o kjo punë një natë e di. Kjo është shumë. Mos më idhnoni mo nuk muj tezja. Teze, ti kështu tu na e prish neve. Hajde, se edhe gratë tona e dinë këtë punë, kemi folë edhe me gratë, na gëzon, e ndrrojna një muhabet, edhe bile ne e hek një gajle, nuk menojna çdo iftar kur ulmi, se ku e kena tezën, çka tu hongër tezja, me kanë tu hongër tezja, na rahaton. Oj teze, a beson se menën këtë ti e mbajna? Bajmë kështu vend te na edhe e dim, se vetë nanës të kena. O djemtë e mi, jeni kam ngushtojni be, o të ri jeni, knaqnu, me gratë, me fëmijtë, që aty, shfrytëzojne këtë jetë. Ja, teze, teze, ti tu na e prish neve, ti nuk do me na gëzu, ne knaqmi, ti me na ngushti, Mu çu, mu bo hazër, të presmi ne me Dullën dhe me Ardën. Edhe ja nismi pi te une, e thirrmi dhe Dullën sonte te na ven iftar e merr grun e vet, hajmë iftar, knaqmi, bojmë muhabet, i rrim do ditë te une, do shkon te Dulla e ndryshon pak venin, të bëhet mirë, vazhdojmë hala te une, qato jemi na, tonët jemi. Qe be teze, s'thom unë direkt unë, se shkona te Enisi. E bëna iftarin e parë te Enisi, masanena ven te une. Oh me tezën. Jam tu e pa unë këtë punë. Jam tu e pa se o tu ju fol zemra, nuk o tu ju fol goja. Edhe me që këta, jeni ka jeni tu më pa mu i kal, mu që me E, qashtu be teze, qashtu be teze be, qashtu be teze be.